Dikush koment njëra. Pyetja 6 për Blerën. Rri shumë qetësi, nuk përfshihesh në bote. Kur e ke ndërmend më fut apo do qëndrosh kështu? Nuk mendoj që debatet bëhen në zhurmë e para. E dyta, nuk mendoj që... Faktikisht debatet bëhen në zhurmë. Më faqë, më të tina. Debatet. Tina. Kërë burë. Kërë burë. Unë nuk mendoj që debatet bëhen në zhurmë. Unë mendoj që debatet, ku kime debatu me dikon, ku kime qëru me dikon diçka, ose me nda një mendim, mendoj që bëhen një tonalitet pak më të ullë, pak më të qartë dhe me ngu njëri tjetrin. Me kuptu njëri tjetrin? Me kuptu, ose thjesht me jap hapsinë derisa ti të kryen. Kështu që, kur kam ndërmend, jo, unë s'kam ndërmend, jo tash, as nesër, as dje, as që më kun, po jam po i njëti, këmë vazhdu i njëti, so dhe që njerës dojnë në mbajtë më këtu, këmë e këmë po i njëti. Bra. Okej. Shumë e se qashtë. Ta manqës.